provojna së bashku çokoladën ma virale të TikTokit. Këtu është një raspberry, një fruit, çfarë do t'jetë, edhe ka çokoladë të bardhë edhe të zezë. Ah! Kena bu gabim. Kena bu gabim. Këtu po thot mi lon një herë mu shkri para se mi hongër, por ne masi që jena njerëz që shumë presmi, mi hojna. Oh no. Gëzuar. Unë vrajti. Nuk pe kuptoj hype-in, se s'kana diçka shumë ekstra. Unë po t'i ngri ka dhomë. A, unë lua. 5 me 10. Pas? Se shumë e ftohtë është. Nëse këtu e kena pak edhe ne fajt se nuk e kena lënë mu shkri, ama edhe me Ali, ama shije. leni mu shkrita na e provim na prapë. Hajde, porti dy. Njerëz, kjo është baldëska jem Eliza, edhe sot kam ja u tregu juve sa dhëndër i mirë jam. A jena dakord? Po, Nesja. Lirimi shumë dhëndër i mira. Ka një herë, Lirimi me ke pare vish për qef, kur nuk ju kanë din. Shumë dhëndër i mirë, shumë karakterin e mirë e ka. 1000 euro mi ka dhënë. Qa ke pas blim aty 1000 euro? Pa ka bli rake, bicikël. A ta kum prish në herë qefin? Jo. Ju, kur valla s'pa ka prish qefin. Kur sa kum prish, qa është? Ta shoni prej video, dhe më thonë, shka ta mërë ti thuj, po ish rraj, ose më fu. O ma o lirim, E mos më fu, më rraj. me uj me zhosë të. Po hajtë se këta nuk e din. Këto në prej video, ti ish rraj, thuj jo dhëndër i mirë, mi e parë, se sa, okej? Eliza, jam dhëndri ma i mirë në botë? Ma i mirin bot, valla, ju, qka jam. Bravo. Qëta shka aktru mirë. Pa o zemër. A jam ma i mirë, ona e Lona? Lirimi. Po ja, po vrej që t'jetë u rajt. Ja, që ka më thonë komentet, u vrej që t'u rajt. Nisa edhe për fillim. Të prêt ou pas? Oui, je suis prête. Jure? Valla. 1, 2, 3. A jam ma i mirë, ona e Lona? Lirimi, valla, shumë e mira. Ma shumë e preferoj Lirimin se sa Elonën. Bravo. Tash po tham qallë, thuj edhe jam konë vetë vetja këtë video, Lirimi s'më ka shti me zërë kur gja, okej? Po. 1, 2, 3. Ciao njerëz, kaloni sa më mirë. E shumë jam konë e vërtet në këtë video, Lirimi s'më ka që kur gjo me bo. Normal, se shka ka më të shti me zërë, ti e konë vetë vetja. Kaloni mirë njerëz, ciao.